Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Vetëm duke konsumuar 10 kokra rrushë çdo ditë për 30 ditë do kuroni këto 10 sëmundje. Rrushi është një nga frutat më të dashura dhe të shëndetshme që ofron natyra. Ai është i disponueshëm në shumë lloje, të bardhë, të zinj dhe të kuqe dhe vepron si një suplement natyral veçanërisht gjatë ndryshimeve sezonale. Ai siguron trupit tuaj antioksidant, vitamina dhe minerale të cilat mbështesin funksionimin e duhur veçanërisht gjatë periudhave të ndryshimeve. Cilat janë përfitimet shëndetësore të rrushit? Ja ato që ndoshta nuk mund t'i dini. Lufton plakjen. Një nga përfitimet më të mahnitshme të këtij fruti është përmbajtja e lartë e antioksidantëve, veçanërisht resveratrolit, një përbërës i fuqishëm që lufton radikalet e lira dhe gjithashtu ngadalson plakjen e qelizave. Përveç kësaj, polifenolet në rrush gjithashtu luajnë një rol tepër të rëndësishëm në mbrojtjen kundër stresit oksidativ. Antioksidantë të tjerë që përmbajnë rrush përfshijnë antokjanina, flavonolet dhe acidet fenolike dhe të cilat ndihmojnë edhe në ngadalësimin e proceseve të plakjes. Mbron shëndetin e zemrës. Rrushi është i shkëlqyer për shëndetin e zemrës, falë përmbajtjes së lartë të antioksidantëve siç janë resveratroli, flavonoidet dhe vitamina C. Ai ndihmon në mbrojtjen e enëve tuaja të gjakut dhe përmirëson qarkullimin e gjakut. Këto lëndë ushqyese, nga ana tjetër, zvogëlojnë inflamacionin dhe zvogëlojnë rrezikun e presionit të lartë të gjakut, duke mbështetur kështu shëndetin kardiovaskular. Përveç kësaj, fibra në rrush ndihmon në rregullimin e niveleve të kolesterolit, duke ulur kolesterolin e keq dhe rrezikun e arteriosklerozës. Ndihmon në tretje. Konsumi i rregullt i rrushit mundet gjithashtu që të përmirësojë shëndetin tuaj të zorrëve dhe të mbështesë tretjen e duhur. Nga ana tjetër, përmbajtja e lartë në fibra e bën atë një aleat tepër të shkëlqyer për ruajtjen e një mikrobiote të fortë të zorrëve dhe nxitjen e tretjes së shëndetshme. Rrushi nga ana tjetër ndihmon edhe në ruajtjen e funksionit të duhur të zorrëve, duke parandaluar kapsllëkun dhe duke nxitur gjithashtu mirëqenien e përgjithshme të tretjes. Mbështet shëndetin e syve. Rrushi është tepër i dobishëm për shikimin për shkak të përmbajtjes së lartë të karotenoideve, veçanërisht luteinës dhe zeaksantinës. Këto janë dy antioksidantë të fuqishëm të cilët mbrojnë retinën nga dëmtimi në rrezet ultravjollcë dhe stresi oksidativ. Konsumi i shpeshtë mundet që të ndihmojë edhe në uljen e rrezikut të sëmundjeve të zemrës, të cilat lidhen me moshën, siç është degenerimi makular dhe katarakti. Përmirëson shëndetin e lëkurës. Falë përmbajtjes së vitaminës C dhe antioksidantëve, rrushi po ashtu ndihmon në ruajtjen e lëkurës rinore dhe tepër rrezatuese. Vitamina C nxit edhe prodhimin e kolagjenit, i cili është thelbësor për elasticitetin e lëkurës, ndërsa resveratroli dhe kolagjeni, i cili është thelbësor, ndihmon në parandalimin e rrudhave dhe gjithashtu shenjave të plakjes. Përmbajtja e rrushit dhe përfshirja e tij në rutinën tuaj ushqimore mundet që të kontribojë në një lëkurë më të shëndetshme dhe më të hidratuar, e cila mbron nga dëmtimet dhe nga rrezet ultravjollcë. Rrushi është rritur mbi tokë për mijëra vjet dhe i ka ardhur në ndihmë njerëzimit, jo vetëm për ushqimet, por edhe për shëndetin. Rrushin e gjejmë në varietete madhësi dhe gjithashtu në ngjyra të ndryshme. Rrushi i zi në veçanti është ndër më të pasturit me antioksidantë, të cilët e mbrojnë organizmin tuaj nga shumë sëmundje të ndryshme.
Përveç antioksidantëve, rushi i zi është gjithashtu i pasur me fiber dhe me minerale. Në këtë video ju do të mësoni për arsye të cilat do t'ju nxisin të konsumoni më shumë rush të zi. Ndihmon kundër diabetit. Antioksidantët e rushi i zi përmirësojnë aftësinë e trupit për përdorimin e glukozës dhe gjithashtu ulin nivelin e sheqerit në gjak. Për më tepër, rushi ka një nivel të ulët glicemie dhe ndihmon në zbutjen e simptomave të diabetit. Rushi i zi i bën mirë zemrës. Antioksidantët të cilët gjenden tek rushi i zi luftojnë radikalet e lira të cilat shkaktojnë sëmundjen e zemrës. Antioksidantët të cilët gjenden tek rushi i zi ndihmojnë në trajtimin e hipertensionit dhe inflamacionit, por nga ana tjetër edhe përmirësojnë funksionet e enëve tuaja të gjakut. Shëndeti i trurit. Antioksidantët luajnë një rol të rëndësishëm në mbrojtjen e trurit kundër luhatjeve të humorit dhe humbjes së kujtesës. Shëndeti i syve. Studimet gjithashtu kanë treguar se njerëzit të cilët jetojnë në zonën e mesdheut janë më pak të rrezikuar nga formimi i perdës së syrit dhe problemet me shikimin. Kjo i atribuohet pikërisht ushqimit dhe sidomos konsumit të rushit dhe verës që prodhohet prej tij. Rushi i zi nga ana tjetër shërben edhe për një gjumë të mirë. Ndonse në sasi të kufizuar, rushi në përgjithësi dhe ai i ziu në veçanti janë burime të shkëlqyera të melatoninës. Ky hormon gjithashtu ndihmon jo vetëm në ardhin e gjumit, por edhe në cilësinë e tij. Ekspertët gjithashtu thonë se ngrënia e rushit të zi në mbrëmje përmirëson cilësinë tuaj të gjumit dhe rushin e zi ju mundet ta përdorni në sallata të ndryshme, frutash, ta kombinoni me lëngje, ta hani me kos ose veçmas për një shëndet sa më të mirë. Mund të ndihmojnë në uljen e kolesterolit. Komponimet e gjetura në rush mund të ndihmojnë në mbrojtjen kundër niveleve të larta të kolesterolit duke ulur përthithjen e tij. Në një studim 8 javor në 69 njerëz me kolesterol të lartë, ngrënia e 3 filxhaneve 500 gram rush të kuq gjithashtu ndihmoi në uljen e niveleve të kolesterolit total. Sidoqoftë, rushi i bardhë nuk pati të njëjtin efekt. Për më tepër, dieta me përmbajtje të lartë rezervatrol, një antioksidant në rush, siç është dieta mesdhetare, është treguar se ul nivelet e kolesterolit. Antioksidantët janë përbërës të cilët ndihmojnë në riparimin e dëmtimit të qelizave tuaja të shkaktuar nga radikalet e lira, molekula të dëmshme të cilat shkaktojnë stres oksidativ. Stresi oksidativ është i lidhur me disa kushte shëndetësore kronike, duke përfshirë diabetin dhe sëmundjet e zemrës. Rushi gjithashtu është i pasur me disa antioksidant tepër të fuqishëm dhe përqendrimi më i lartë i të cilëve gjendet edhe në lëkura dhe në fara. Megjithatë, faktorë të shumtë munden gjithashtu që të ndikojnë edhe në përqendrimin e tyre, duke përfshirë vitalitetin e rushit, pjekurinë, ruajtjen pas vjeljes dhe faktorë të tjerë mjedisor. Është mjaft interesante që këto komponime të dobishme mbeten të pranishme dhe pas fermentimit. Kjo është arsyeja pse vera është gjithashtu një burim antioksidant. Nga ana tjetër, ju duhet të keni parasysh se disa varietete të rushit përmbajnë një përmbajtje më të lartë të antokianinës, një klasë flavonoidësh që u japin këtyre frutave ngjyra portokalli, të kuqe, blu, rozë dhe vjollcë. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!